Quindi tu per quindi che mi ha messo anche il costi mio di bebè, faccio più sti dritti, papà! Cioè, io c'è sto zevo, papà! Cioè, io c'è sto zevo, papà! Poi mi zevo, mi c'è, c'è! Oh, ma se sai cosa... Ah, t'ka thonë mami me mrujt! Po, qërë t'a s'ki ku medal, t'a kom shetë dhejën. Se? Që ka del? Po t'a lëshkë tona une, a bët medal tona t'i ka. Ja, kjo, orë Marku. T'a shko me t'bëshetë që aty kim me... Që me amartë dhejën o bab. E që t'u a kom ljodra. Qel me qëto, qel me bab, bab. Po, që, do me t'nimu me y. Që, mërë. Mërë. Që është më dimove ti që... Mërë, që e shto me t'ku që, hajle. Hypa ty. Paska kur zhjo ishë, kini mashtru, krejt djetën që sa i kom, sa mu imi pasu në 2 vjetë, po a? Që 2 vjetë, 1 vjetë më resi kom unë e qëtu, për 2 vjetëve 6 mu i kom, që 6 mu i om të mendu se këtu ka lodra, këtu s'ka lodra. Del pik tuj, del pik tuj, del pik tuj, ale, o, shyt, o, që është me dalë, va? The e qëto, the e hinjë. O, se prish? Po më resi atë sa shtajt e kom djetë? Prish, co tu, prish, 25, 20, ade, ade, prish, prish. Po prish. E prish i shra zote. Ti edhe hekë në hanë. A i bapë të nditën si ki drua loqë a robe ta. Jo, la. Alo, po mi vjene e. A te përshkojmë bazen loj i pak kumët. Ale, hale, përshkojmë bazen pak. Pritëm, pritëm. Komet pik, me qiri komet pik. Mo! A shpinda. A, komet kom. A shpinda. Komet kom, pis ma duk. A pon mo? Urna? Ku bazeni? Bazeni o jashtë. A jo, a nuk është kuzhina? Që o kjo kapu këtu, a mu i mu kysh në rrym? Ja, këto jo se... A do me t'kapë rrym, ha? Bilë ishtë i nuntë aty. A do me të rëme t'i kanë, a do me t'i po t'i mu... Oh my god! Sapun, që si i shampon. Opa, e piva një. Ajë një portokal me babin. Ajë një banane. Pirun. Ajë një banane. U baba me t'i hagishtat. A baba me t'i hagishtat, o baba. A do në mu... A po mi i pësjasën, po mi i vjenera. Ska të... A do me ta qiru mollën, a do me ftekra? O, kam bëhet krejtë zi, bab, qëm spital. Po, qa, qa, qa. Qëm spital, sa kam bëhet zi, krejtë. Që me në radion, me në radion. Vështë një minut, mira. Iku muzikën e Michael Jacksonit. Hajde, hyp me babin këtu. Hyp ka rik me qëti mikrovall, babi, hajde. Ku? Hyp të me pjeka? Po, po, hyp qëtu ka rik. Qo, kjo është tu? Prejt, ka dale t'hypi, ka dale. Hyp, qashtu? Krejt zjekom, ej. Së ka hyp. Qashtu një mëj. Zbon me hyp une qëtu. Po, po, bon, që hype mëra? Hypa, une e rutullova kariken. Qa po milen qëto karikat prishta. Kom jep shumë banane, ki mu po kaps. Po thusha? Mere gubin. Ama ta qële qëto? O, grillin e leza. A bon mu pjek. Ej, për të... A buk, a buk! O buk! Ku buka? Kom shkajtjoni i leudur. Shpejtësëm të dek! Erda! Erda, shpejtësëm të dek! Kuj ka leon mërguja? Mere do mish, ku je? Qe? Mere vishin. Ku mish, ja ma epe, qka kjo më e? Pas t'i as vet, o i leudur djoli. O babu, mosëm le! Mosëm le qështu? O, kuku... O di që pa më shumë zio ka vjetë para s'lyve. Që pa gjithë shka? Qa qa i gjitha, i gjitha, ju? Dica! Dica! E vladëm! Babi! E vlad! Babi! E vlad! Babi! Kamit e babi, e vlad? Që? E vlad! E vlad që e të bo! A jemi mirë! Që ka shumë mirë! O shpirë! O lush! Shëm ka shumë mirë! O shpirt! Që në të në ki marë? Drynin! Nuk e gjemë! O shpirt atë e ko! A pa të me gjesh! Krej që ashtu rekvertës të shdrypa? Aha! A dhe loq, ko shpirt! O jo të e shkejt djali tem! Dhe me shku me dhejtë kësh, në gjemi kjilë qatë! E vlad, a di të me tregu diqka unë ty qëtash? E mora qilësin! Ti nuk je djali em! Ty t'kena marrë në spital, je i falun, shko my të retën. Aaaaaa, qysh, qysh, qalë ma dhejën, du me shku me dhejës kjerë, ko me bu ndeshe me kjerë. O jo, qysh, qar kjerë i këtu. Ikati, ikati. Qysh, qër secret place, secret room. Dojnë mërë vlo këtë.
Ti ka t'jesht nxati këtu. Tash du t'me shkune para përshësish të rëtë me. Du me shtiri i këpet, du me dhe s'kjerën i këpet. Ka je vlat, a që tu ja, ta u sheli derën. Lep ta dhe s'kjerën. Ku e ka do ne vlat? O jemje, t'kom rajt. T'kom rajt jemje. O jemje. Okej. Jemje. Tash parën, jep i gaz, dhem ti jep i gaz. Jep i gaz. Së ka jet. Mi ma qiltin. Qiltin që tu e kima, e? Ure, ule rusnje, hej, o thëmi që s'dit me grau kjerë, ule rusnje. E tash? Që tra qiltin ullëse, ati se t'kallon baba me mi grau kjerë. Tash të shtim parën. Ik. Po ti? Ja pi gaz. Kësa e volarish. Kësa e volarish. Që pishtu i t'muj me qelderën atje. Të ka ban. Ha, në t'ja, ja. Ti do buj. Du njarë një polikolor vetës. Prit, prit. Hin mana, ku u blokova shtë ndërë. Ta shumë në mytë vetën. Ku e mërë mëse mytë vetën? E vlad! Ati apim gumat, ati androjmë kjerët gumat. Prejtë se jemi e mësë me dosë se si jemi. A, i në është të përfuni, ku do më mëzohë ti? A, kom një ongër gumat, kom një ongër. Ku e shku? Ka desh? Qa që i rast, mos ka po me ti? Që poshtë? A të kome tje bobi t'i qa me unë, rec? Am diçka. Am... Që qilë që në lashtë të? A ki diçka përdhim një kokë? Dare di portokalë. Që shë duhet me t'alë shu? O, mëse një portokalë, dhe. Dume i mullon maqinë. Maqinë? Shu maqinën. Prej t'alë shrej. Ku duhet me t'shu? Apo në shtu, hajt. Rishët ti. O t'ja njem. Ljoj pak se era muto ka djenë. O, po s'pa të shënë trash! Po s'pa të shënë trash! Qa është të shënë? O, shumë, o, kopa! Dale pak! Dale pak! Del! Mere, mere di portokallë sa me të mu këfil pak edhe rasurin. Qyqy! Li ato! Qo që ta? Li ato, mre! U me hongë që ta! Pëj që ta mu i me shtim randa? O! Pëj pak me të fadit, ej! Me të fadit, pa! Mere di portokallë! U gjuje mërë! Du mjohë nga bateria. A i bateria të në skena për... Ej, s'kom të nga që shme qyrë. E myta vetën. Ku e më e? A ma net, po t'alo. Po t'alo kjerin. I gane. Papi! Papa Gjonkano. Papa. Papa. Janë njerë. A që ku jëmë ramëre që tu poshtë? Kuj? Poshtë e më kuzhinë. Kuzhin? Ka po lip kuzhin? Ta shumë e qyka e. Atë poshtë, poshtë, që ditin katë aty. Ku mpove, hajnë? Në televizor, për shka e kom djetë televizor. Shua poshtë. A, pëse do shta me ta kam dhunë syrën e babit. Sarë syrë? E ke kapuqin. Inë që të shua, le mytu. Ku? Shpejt brejnë ka vjenë bas me e morë burë? Që këta qita, hajtë e pëshole, mytu. Për të shkaj, ta për një kak. Një kak kak. Oh, shërova! Shërova më në rukon të tërë krej. Një ta të shkaj ju. Mosë o ka... Ku? Se ka letë muti këtu mranda, ha? E të shërova ujnë. Nuk e ka letë muti mranda këtu. Një një. E të shërova ujnë. Ka më ka, pa pare këtu më ka. Pak parë e këmë bojë të shkullën. Oh, në kapi. Po që ka venea. Hë, dis. Oh, po në zirëm, dolla. Pim që tu, djale, ma dim që tu në kod, hajde me t'lo bovi me sonë. Hajde. Pim, ka me t'lo me sonë. Krej që to i kini ble me mamin, ha? Po bo, krejt. Qau i këtu? O, e hongra sa punin dhe shka e përdor. Po e hongra. Po mjëte noj. A, eksa. Qysh mëra? Shpejt një për të kralë. Qysh handi e i sa punin. E ho nga sapurin shmejt një portokallë. Qishë e halje i sapurit, ja, jo përdojt. Ama, po mendova së... Kënë nësone kiko, kënë dojme ju kiko. A, mendova së është na i portokallat diqka. Për pëtaljasht pak se më të dekë qëtu. Ate se u po buka, djale, ma e së takon po bukën, ate. Po buka, po buka. Ja, që ku të takon qita të... Po, pa... Ypsh nuk ka rik, ypsh nuk... Ta ndrejsh, baba, yp për mikra rik aty. A dënë sëk, a dënë... Lënë ti në frizë pak të ftofna. Që edhe një pullë, se ti e i unë të shumë.
Ah, ta kom shtelë prizin ki mund ngritë që të... Lem shtu. Ale? Po të dishtë djoni i lavdut. Meni mund dhe bobi, se të knosh. I kom stërpik si dhe, i jema ka shkohë. Sho si do njashtë. Ja. Am frizi. Qas bada. Vidi, aaaah! Ua më kallë djali, ua më kallë djali. Ua më kallë. U, Diego, le ma morderën me dalë jashtë. Ua më kallë djali. A, babë. Kur që si babë, smi, ishalla nuk kini që si babë, se ishalla të uqua i myti. Si a bateriat, ma si a bateriat. Bateriat du mi ongër. Aaaah, piton boba. E Vlad, nërde si një e Vlad. Qisko? Nërde t'lin. Qisko? Qërma e Vladin. Apo lu më shëf tash. Hajde, shko më shëfu. Qëllet dje? Dhele ashtë. Më shëfu. Dhele ashtë? A do me mlyp ti mua unë ty? Unë e ty, ti mu. A ti e ki ma let me më gjet mu. Mësë të këqyr, hajde, shko, dhele ashtë. Hajde. 3 sekunda i ka ma fatë. Hai. Jo. 2 3 Hale. Ke e shef kështu? Ha? As di. Kur s'ke më vëndë më gjithë? Po s'u sa? A? Ku? Ku e i kështu më? A e dalë për dhomja? Jo, në dhomja, më balon në dhomja. E, po e. Te shtratë jëmë. Ane në mëshme më gjithë, ashtë të shtrati. Nuk je në drejtë të ndhëm, jeqë. Pasha zote të ndhëm jam. Jo, pra t'je. O, pasha zote të ndhëm jam. Po që ku po të shijin kom t'ja ashtë koridorit, bax. Që e ku je në bax këtu. A ti ndhëm, t'ash me t'kallë të kërë. Po e dita unë nga je. Që që të shisha, atë e ko. Të kam dalë komët. Që që të kam dalë komët. Që pak liqi. Hajde në zyrë pak. Hajde. Ta që të du më shëfë, qëram ta që të du. Hajde. Më shëfë u qashtu se mos me mujtë me gjithë kur. Hajde. Hajde. Ku e i, ja e dalë. Ja. U e dalë. Ja, se kam shëa. E dalë, bax. Ja. U e valoj në lomjëm, të të pojëm. U e dalë, ej. Ja. E dalë se si e kur ka heq. Të të pojëm. Po e të mpana është takështu për televizorit, ose për një qdapin. A se të poa. U e mërë, e? Aaaaaa, që ku jam? Aaaaaa, që rë ku më shëmë? Po të në kohënë, që shë amorë burë, që shë bërë? E të mytë të vetët, burë, mytë të vetët, që të bëti shazë më shëfë, burë. A të më shëfë në une? Prit, hajtë, shëfë të ti. Rëqë të ti. Hajtë. A koha krejtë në përshpia ku? Salon, veç. Ka të zëmë ku më shëfësh. U më shëfa? Ke, hajtë. Dvij pak ma shpejt. Papi! Kuj! Qo ka të shanë? Nuk mundë shme pas ka shansë. Shansë ka? Jo më vend të lampës. Qo ka lampë? Papi! Bërës qo pa të vizlën kryt një qka? E, qka ka po më kjo këtu? O, kalëm. Kalëm. Kalëm e qiri. Kalëm. Këtë kalëm. Këtë bëjtë tjaka. Ate më shëfu dika. E, për të lasë që më dalë këtu jashtë mëne. Pop. Këtë vëna shfarë sendi. Pa mi ongërën beturinat. Hajë që ti për kur gjo matë mirë si e. Bravo, ej! Jaronat më nërmejnë nëse ka pëllqyë që kjo video, nëse do një ma shumë që si fani video 75.000 likes
35.000 dislikes edhe vazhdojmë, shihem video narshme. Tak, tak.